Të dashurit e mi këtë xhuma po e filloj me fjalën e Hasan el Basrit, Allahu e mëshiroftë, i cili thotë në 90 vende, në 90 vende në Kur'an e kam lexu se Allahu xhalla shanuhu e xhalla xhelaluhu e ka përcaktu dhe e ka garantu furnizimin, rriskun për krijesat e veta. Në 90 vende në Kur'an, Allahu dëshmon se e kam garantu furnizimin, rriskun, e kam garantu për gjithë krijesat e mia që i kam kriju. Ndërsa, vetëm në një vend, thotë e kam lexu në Kur'an që shejtani ju premton fukarallak. Shejtani ju premton fukarallak. Thotë subhanallah njerëzit në veçanti një pjesë e fetarëve dyshuan në fjalën e drejtë të Zotit që e ka përmend në 90 vende në Kur'an dhe e besuan fjalën e gënjeshtarit më të madh të krijesave, shejtanit, që është përmend vetëm në një herë. Sot njerëzimin më së shumti e frigon vetëm që kjo fjalë. Cila? Shejtani ju premton fukarallak. Njerëzit dojnë mu trishtu. Një pjesë e fetarëve humbin gjithçka, po e hup edhe xhuman. Ë? Edhe xhuman frigohet prej fukarallakit. E hup edhe namazin, frigohet prej fukarallakut. E hup edhe familjen, frigohet prej fukarallakut. E hup miqësinë, duke u frigu nga fukarallaku. E hup shoqërinë, e humb vendlindjen, tretet, asgjësohet, duke ju frigu kësaj fjale që shejtani ju ka premtu fukarallak. Mirëpo problemi shumë i madh është që ne nuk jemi duke e besuan ata shka e ka përmend Zoti në 90 vende në Kur'an që Allahu ju garanton furnizim, ju garanton rrisk, ju garanton Allahu gjitha krijesave të veta. Andaj kjo xhuma duhet na shërbej neve shtim të imanit në Zotin Dhul Xhelal dhe marrjen e sebepeve legjitime. Allahu na e përmirësoftë gjendjen tonë ma s'pari imanore, e cila nuk është në nivelin e duhur, se për diç të dynjas që Zoti na e ka garantu neve, na jemi duke e mohu edhe nuk jemi në shkallën e duhur imanore të Zotit xhalla shanuhu wa xhalla xhelaluhu. Të dashurit e mi, Kur sprova arrin kulmin e saj, ajo është lajmëtari për ndihmën dhe lehtësimin. Kur një sprovë e arrin kulmin e saj, çdo njëri nga ne edhe jemi të sprovum, po edhe do të sprovohemi, po edhe jemi sprovu më herët. Po gjithmonë duhet kuptosh diç. Kur sprova e arrin kulmin e saj, është lajmëtari i parë për ndihmën e Zotit Dhul Xhelal. Këtu një pjesë e fetarëve bin nga provimi. Cilët bin? Ata dhe ato që në fund Zoti e kërkon durimin, ai në fund e lëshon frontin. Ai në fund dorëzohet. Ë? Pe dini atë shembullin kur ata dy të rinj u shtyshin, bëjshin gara, secili po e ndin dhimbjen ma të madhe, duke ja kafshu njëri tjetrit gishtin. Ai i cili bërtet u dorëzu. E fillun duke ja kafshu gishtin njëri tjetrit, e njëri bërtiti, e ky tjetri tha, Pasha Zotin e Madhnishëm, sikur ti mos të bërtitshe, unë e pata me bërtit. Edhe ti me fitue, unë me humbën. Amo që hupe ti fitova une. Kështu është edhe sprova, kur ta arrin kulmin e saj, prite, filli, prite fitimin, prite zgjidhjen, Prite çështjen, amo në fund, amo kërkon njerëz që durojnë, derisa edhe të dërguarit bienin në dëshprime dhe mendojnë se janë përgënjeshtruar, atyre ju vjen ndihma jonë dhe shpëtojnë në dhe shpëtojmë kë të duam. Edhe profetët e Zotit E kanë pas një dozë nganjëherë. Mirëpo ju ka ardhë ndihma e Zotit xhelle shanuhu ve xhelle xhelaluhu. Profetin Muhammed alejhi salatu ve selam e etiketuan si farë e sosën. Profetin e etiketuan si gënjeshtar. Dhe ju ndal shpallja për disa muaj. E njerëzit të gjithë e vërtetonin, thojshin, s'po ka ma gënjeshtra ky më na treguan. Nuk po ka ma gënjeshtra ky më na treguan. Pse? U harxhuan. E i madhit Allah dhul Xhelal i vijnë ajetet kuranore që nuk të kemi lanë të vetëm o Muhammed. Ti je në përkrahjen tonë dhe ndihmën tonë. A? Është një sprovë. Shpesh edhe neve na shkon mendja nganjëherë, u harrova be ndoshta. Mm? Sa lutjen, sa sadakën, a, sa zeqatin, sa vizitat, sa duat që jam t'i bo, sa të mirat. Mm? Nuk po e marr ata çka jam duke e kërkuen. E sheh tjetrin, krejt asht kundër veprimeve të mia. Asht duke i bo gjynah Zotit, mirëpo asht duke marrë nga të mirat e kësaj dynjaje. Shpesh do thotë dëshprohemi. Zoti don me pa te ne, vendosshmërinë don me pa te ne, i madhi Zot xhelle shanuhu e xhelle xhelaluhu, për me na i forcuen imanin tonë. Se një ditë do të jemi dëshmitarë të kohës dhe do të themi, Hamd të qoftë Ty o Zot që nuk m'u ke përgjigj në disa dua të miat që t'i kam shtru, atëherë kam mendu se janë në dobinë time, o Zot, madhnia Jote, mëshira Jote, se sikur t'm'u kishe përgjigj, Ato punë ko kanë kon shkatërrimtare për mu, për të ardhmen time, për dynjanë time dhe për ahiretin xhenetin tim. Mirëpo natyra njerëzore e don rahatien, e don qetësien, syni jonë shef diçka themi, e ky a tu knaq, kjo a tu knaqën, vetëm ne jemi tu vujtën, Syni jonë mendon se të tjerët e kanë jetën super të mirë, vetëm unë kam probleme, strese, ngarkesa e telashe. O, mos mendoni kështu, mos mendoni kështu, se të gjithë ata që janë tu të pa tyje, janë tu thonë, ky koka tu knaqën. O të secilit që t'ia tregojsh brengat e tua, ai ka me të thonë, po kurgjo s'ka kanë tua, çka janë të mijat, a? Secilit ju duken problemet e veta ma të mdhaja. Për këtë, shumë durim edhe menaxhim të mirë të çdo situatës që neve, që neve na kaplon. Të dashurit e mi, Morali, një gjë që ne gjithmonë e promovojmë, edhe s'ka njeri që nuk dëshiron me u mishru me tipare morale, njerëzore, fetare, kombëtare, familjare, a? Çdo njeri dëshiron të etiketojë veten, fëmijët, familjen dhe shoqërinë. Është i vetmi morali. Është i vetmi specializim i cili nuk mësohet në universitete. I vetmi që nuk mësohet nëpër universitete. Mund të ketë sukses në të fëmija në rrugë e të ngel lektori në universitet. E shohim një fëmijë në rrugë. Po është i moralshëm, është i sjellshëm, ai është ka kaluan. A në qëtë pikë mundet me ngel rektori në universitet. Dhe zaten jemi dëshmitarë të kësaj kohe që jemi duke jetu të dashurit e mi. Sot, një pjesë e intelektualëve që kanë këtë mahallën e epërm me kilogram, nuk janë duke ju mungu njohuritë për jetën, për shkencën, a, nuk janë duke ju mungu. Ashtë duke ju mungu kjo që nuk mësohet në universitete. Morali, kjo mësohet në familje, kjo mësohet nga prindrit, kjo mësohet nga fëmijëria, dhe këtë ne duhet ta kultivojmë, a? Me të madhe ne duhet ta kultivojmë çështjen e moralit, se këtu shpëtojnë edhe triumfojnë edhe fëmijët nëpër rrugë, e dështojnë edhe rektorët e profesorët nëpër universitete. E treta me radhë dashurit e mi, largimi i trupit nuk do të thotë zhdukje e shpirtit. Shpesh na nuk shihmi, nuk takohemi fizikisht me njëri-tjetrin, mujna edhe me anëtarë të familjes, mundemi edhe me miqësi të shumtë, mos me u takuen fizikisht. Mirëpo, nuk don të thotë që jemi zhduk shpirtërisht. Shpirtërisht, emocionalisht, jemi shumë të lidhun. Hm? Jemi shumë të lidhur shpirtërisht. Zbehen kujtimet e gjeneratave dhe përjetësohet kujtimi i njeriut. Shpesh nuk kemi taku njeri ndoshta me vite, me vite. Për shkak të punës, për shkak të angazhimeve, për shkak të gurbetit, për shkak të jetesës me një vend tjetër, transferimeve do të thotë ndryshme. Mirëpo kujtimet, njerëzillakun, a, shoqërinë e mirë, Moralin e mirë, sjelljen e mirë, fjalët e mira, nuk i kemi zhdukë nga shpirtrat e tanë, asnjëherë nuk e kemi zhdukën. Dhe kjo është gjëja më e bukur, dashurit e mi, ndoshta ki një njeri që nuk e ke nuk e ke taku me vite, Fizikisht s'e ke pa, amo shpirtërisht kurrë nuk je shkëput nga ai apo nga ajo. Dini ynë Islam e kërkon këtë, që ne shpirtërisht mos me u largu, mos me u ftof me njëri tjetrin. Sot jemi dëshmitarë të kohës që shumë njerëz janë afër fizikisht, po janë shumë larg shpirtërisht. Janë afër me banim, po shumë janë larg shpirtërisht dhe emocionalisht. Janë shumë afër me njoni tjetrin si kolegë të punës, si në zyra apo diç ngjajshme, mirëpo janë shumë larg shpirtërisht. Hmm? Shumë larg janë shpirtërisht. Kjo është defekt, kjo është defekt i kohës sonë, të tashme, që jemi duke jetuen. Andaj Islami e kërkon shpirtëroren me qenë afër, edhe nëse fizikisht nuk jemi ku me ditë sa afër. Ne kemi vëllezër, kemi familjarë, kemi shokë, kemi motra, kemi miqësi që janë larg. Nime na merr malli për t'i taku fizikisht, amo jemi shumë afër shpirtërisht jemi me ta. Kjo gjë na e bën jetën shumë të lumtur, shumë komode. Hm? Shpirtërisht jemi me ta, do thotë afër, dhe lutemi edhe në distancë, lutemi edhe në mungesë që Zoti ata m'i rujt, m'i dhon mirësi, mbarësi dhe çdo gjë të mirë dhe me vlerë të kësaj bote dhe të botës tjetër. E katërta me radhë dashurit e mi, regjimet të cilat sundojnë botën islame shpresojnë që myslimanët të zhyten në fetfant e bajtjes në fetfa që kanë mesazhe shumë të ulta, me fetfa dhe me mësime që kanë mesazhe shumë të dobëta, shumë afatshkurte, me gjëra me fetfa dhe mësime. që nuk na japin një progres për jetën tonë se si me e vazhduen, mirëpo armiqtë dhe rezhimet në botën islame dëshirojnë dhe shpresojnë të prodhojnë dhe të edukojnë dhe të formojnë myslimanë që zhyten në fetva të bartjes mjekrës. A me lëshu dy gishta, tre gishta, a është ky musliman, a s'është musliman që e s'e ka lëshua, e gjëra të ngjajshme, kënaqen ata. Kënaqen! Me qësi sene du të më marrë muslimanët. Gabim i madh. Ata dëshirojnë që muslimanët të mirren vetëm me dispozita të abdesit. Çka e prish e çka e ndreq abdesin? E keni vrejt qysh janë hipnotizu një pjesë e besimtarëve sot? Hm? Hoxhë efendi mos na kallxo shumë larg, mos shko shumë larg. Kallxona qysh ndreqet abdesti, qysh prishet abdesti, qëto janë për neve. O musliman, ngritni nivelin, dilni në klasën e dytë pak. Edhe këto janë bazë që na duhet. Mirëpo, njerëzit do thotë kanë shku edhe zbulime po bojnë nga më të ndryshmet. Ne dëshirojmë që muslimanët me ngrit në këtë nivel. A? Në këtë nivel do thotë dëshirojmë me ngritën muslimanët. Këta në mënyrë që njerëzit të mos vënë re fesadin, zullumin që ka rënë mbi ta. Zullum të madh kanë mbi supe muslimanët sot. Nuk flasin për këto. Prapambeturi të madhe kanë muslimanët nivelin intelektual dhe ekonomik. Ama jo s'dojnë me u marrë me këta. Tjetër kush mirret, do thot me ta. Me këto çështje. Hm? Jo mirru me qëto dyja. Kur ndreqet abdesi, kur prishet abdesi. Mirru ju me qëto. Sa du të me pasën pantollat e gata, a, a mi shku zhaga për mi zëga nër zëga, a mirru do thot ju me qëto sene, a me këto tjerat, jo. Ha? Dëshirojnë dashurit e mi, musliman të cilët Janë të gullashit me plot kuptimin e fjalës, të lugës, veç pej kërthizës dej te gjujt, asgjo do thotë as ma shumë e as më pak. Ky është defekti i madh që po na u instalohet në shoqëritë e tona. E në shoqëritë e tona nuk guxojmë me pasën instalime të këtilla. Mirëpo në shoqëritë e tona duhet kemi besimtarë që janë vizionarë, që janë praktikantë dhe që janë të dobishëm për vete, për familje, për fe e për atdhe. Të dashurit e mi, sipas qëllimit është edhe shpejtësia e lëvizjes. Sipas qëllimit është edhe shpejtësia e lëvizjes. Në kërkim të riskut, au zoti qysh i ka precizu shprehjet, aq bukur, o musliman kuptoni, sa bukur. Në kërkim të riskut, zoti e ka përdor fjalën, ka thonë, ecni. Për namaz, ka përdor një shprehje tjetër, nuk ka thonë ecni, nxitoni. Për në xhennet, shpejtoni. U tri, tri, tri thonje shumë specifike. A? E para, ecni në risk. Namaz, nxitoni. Për xhennet, shpejtoni. Ndës, ndërsa kur e ka përdor kthimin te Zoti Dhul Xhelal, drejt tij, ka thonë ikni, ikni drejt Zotit Dhul Xhelal. Ikni në kuptimin pozitiv, shkoni, jo do thot me u tërhjek, me, me, me u larguen do thot nga Zoti Xheleshanuhu Xhele Xhelaluhu. Fjalë në kulmin e kreativitetit dhe përshkrimit. Në kulmin e kreativitetit, sa mirë kishin me qenë mas pari hoxhollarët, pastaj dytët fetarët, me i praktiku këto tri katër thanje kaq madhore. O besimtar, nxito more, ec, shpejto, ik! Ha, këto janë krejt motiv që na motivojnë neve për te Zoti Dhul Xhelal. Ditën që do të ringjallemi të përkushtuarit për te Mëshiruesi, delegacione, delegacione. Nuk ka thonë për në xhenet. Por ka thonë për te mëshirusi, Zoti i mikpritjes. Se sa madhështore është që është mikpritës. O Zot, ne shqiptarët, na jemi populli ma i mirë në rruzullin tokësor që ekziston, o burra. Na i kemi fjalët, shprehjet ma të mira, veç shprehjet kuranore që jav kalojnë shprehjeve tona shqipe. Po nuk ka ani do kur t'i ndëgjoj. Thot, nuk ka zavendësim, ja nis tu më spjegu anglisht, mshele mar ti gojën anglisht, gjoma fjalën adekuate shqip. Jo po nuk ka shprehje, po ti je i mang n'gjuhën shqipe, o burrë, ti dush me shku me u ulën në fakultetin e filologjisë, me i kapën librat, fjalorin shqip, shqip, nuk ka mundësi mos me pas fjalë të përshtatshme në gjuhën shqipe. Mirë, po je duke tregu pak që e di edhe një gjuhë tjetër, e ka pak je duke na i ly kryt me akull, e, unë jam pak një shkollë ma jeman si punë se jo, se unë e di një gjuhë tjetër. Elhamdulillah që e din, Edhe na duhemi mu kanën kureshtar për mi mësu gjuhët e huja, amo ma e mira është gjuha shqipe. Amani ju koftë kallxoni më që hoxha e livdon gjuhën shqipe, se do po na thojnë këto flasin arabisht. A di kush thot? Qëto që as në foshnjore të filologjikut nuk janë. Dy lidhje nuk i kanë. Besoni, a? Besoni! Ha? Sa madhështore, na shqiptarët e kemi Mikpritësi! O Zot i madh! Ti, në shpijën tane, ti je zoti i shtëpisë, kur ta futësh dikënd, e mirëpret. Ti je edhe mik i mirë, edhe bujar i mirë, edhe muhabetçor i mirë, po edhe gostit mirë ata, po edhe i krijon ambient të mirë atina, po edhe përcjell mirë. Ka, ai i cili të ka hi në konak. A e di kush? Edhe armiku nëse të ka hi konak. Ky është shqiptari. Edhe armiku. Ky është shqiptari që është mikpritës. Sa madhështore që është ai grup, sa të bukura që janë ato ndjenja, E neve gjithë lutmi, Allahu na boft neve, mu ma s'pari, e ju çdo njani, Allahu na boft neve nga këta njerëz bujarë e mikpritsa e që kanë shprehje të mira, të bukura, të këtilla. Të dashurit e mi, në vendin tonë, në vendin tonë specifikisht, nuk ka arsim falas. Por ka injorancë me çmim shumë të shtrejtë. Te na arsim falas nuk ka, ama injorancë me çmim të shtrejtë ka shumë. Fatkeqësi shumë e madhe është. Ej musliman, mos e bleni injorancën. Mos harxhoni pare në injorancë. Mos shpenzoni në injorancë, shpenzoni në dituri, shpenzoni në shkencë, shpenzoni në libër, shpenzoni në teknologji që na avancojnë neve, shpenzoni në ndërtim, shpenzoni në ekonomi, shpenzoni për ta ndërtu këtë vend, për t'ia ngrit vlerën, qytetërimin, Shpenzoni për t'ia ngrit moralin, shpenzoni shumë, amo në injorancë mos shpenzoni. A e din cilat jemi tu shpenzu na, në ata që nuk kemi fije kontributi na aty. Hm? Edhe na edhe zihemi për aty. E keni pa, hoxhë efendi, a me vnu orën në dorën e djathtë ato të majtën. E dijetari thojke, o burrë, veç prodhue vet, n'deshëm në kamë vnue. S'prish nderim punë kurkun hiç, veç prodhoe vet. Na krejt qito shka e shej, shka i harxhojmë paret për injorancë, i harxhojmë te ata që as idetë nuk janë tona. O musliman ngritne nivelin në këtë drejtim. Hm? Dashurit e mi, ka shumë lutje që janë humbje dhe shkatërrim. Zoti nga bujaria e tij nuk na i pranon këto. Shumë ka lutje tona që po të na u përgjigjet Zoti n'to, janë që na shkatërrojnë neve, na denigrojnë neve, na humbin prestigjin, moralin, identitetin, krenarinë, na i hupin dynjanë, po edhe na i hupin ahiretin. Nuk jemi në gjendje për ta kuptu për momentin, se syri jonë, ambiciet e jona, dëshirat e tona janë të zjarrta për ta përvetësu këtë dynja. A? Mirëpo sikur të na i realizonte Zoti qato ambicie, dëshira dhe lutje tona, ata kanë me na shërby për me na shkatërru neve. E një ditë, kur të pjekemi pak më shumë, do ta shohmi dhe do të thojmë, o Zot, Falënderimi të qoftë ty o Zot që nuk na u ke përgjigj në këtë dua, se po të na u përgjigjshe, ne paskemi me qenë të humbur, a? Madhështia e të madhit Zot Dhul Xhelal. Për këtë, mos u dëshpro nëse Zoti nuk është duke t'u përgjigj në ndonjë lutje specifike që je duke e bërë. Shfrytëzoje dhe gjithmonë mendo se është në të mirën dhe në dobinë tënde. Allahu e mëshiroftë Xhemaludin Rumi e thotë dhe e spjegon në formën më të mirë, do thotë këtë çështje. Dashurit e mi, ky popull është eduku pak keq. E unë po du që me thy këtë. Nuk është eduku edhe aq mirë. Ky popull është eduku aq shumë keq me idenë e vjedhjes. Saqë vjedhjes, për shembull, nëse vjedh në, në provim, në shkollë, p'i thojnë plagiat. Kurgjo? O, hajni është aja. A? Nëse e ka vjedh dikush masterin temën, doktoraturën, plagiat është. Kurgjo? O, hajni është ajo. Hajni është, he, sa hajnin e kena na me ditar në dorë, e, zot i madh, runa pej tyve. He, sa hajnin e kena na nëpër universitete, nëpër shkolla. Hajna janë ata. Ata e kanë ble me pare, e kanë ble doktoraturën, e kanë ble me pare magjistraturën, e kanë ble me pare fakultetin. Këta janë hajna. Hajna janë. Na prej këtyre jemi tu vujt. Dhe zatën të gjithë ata që janë me meritë, nuk i kemi pjesë të shkollave. Ja, jo, se ata s'mujnë me duru. Ata janë intelektual të vërtet, intelektuali i vërtet, nuk mundet me pa defektin. Edhe, mos, edhe me heshtën. Jo, jo, ai rrin fukara, vdes në shpi, a nuk mundet me i thonën diçka shka nuk është reale, reale. Edhe këta jemi duke i panë. Ky popull aq shumë keq është edukuar në këtë shprehjen e vjedhjes, saqë edhe kur dikush, dikujna, a, dikush mëson zanat te dikush, i thujnë, vjedhja zanatin. O dashun e mani marrë kështu? A dhe qëto do të me vjedha? Vjedhja zanatin. Unë po du me shpresu edhe me kuptu këtë fjalë pak më ndryshe. Merrja zanatin, apo kupton? Merrja se ki nevojë ti, m'u bo edhe ma i mirë se ai. E ti me hap një punëtori në veti, e ti me hap një biznes në veti, a? E ti me hap një fabrikë në veti, e ti m'u bo menaxher në veti, a? Unë e du me kuptu kështu, amo hiç nuk muj me, me akceptuen kur thot vjedhja zanatin. Sikur që po dojnë me edukuen këtë rini, që edhe qaty do të me vjedhën. Mani more burra se sa është kështu, hiqne do thot këtë mentalitet që është i zymtë, i damshëm për rinin tonë, për brezat e tonë. Ne kemi nevojë me marrë çdo gjë që është në dobinë tonë. Kërkoje diturinë, kanë thanën përpara, kanë thanë se e kanë konsideru vendin ma të lartë Kinës. Shko merre diturinë edhe në Kinë. Merre nga çdo kush që nuk bjen ndesh me parimet e tona kombëtare dhe fetare, bjere qëtu. Çdo sen çka bjen ndesh me parimet e tona fetare, kombëtare, familjare, tona si shqiptar, amanit koftë mos e bjer, nuk kemi nevojë ne do të thotë për atë, na e kemi ma të mirën tonën. Na e kemi ma të mirën tonën, s'kemi nevojë për asnjë, kemi nevojë veç për me i respektu tjerët. Amo ma të mirën e kemi na, e ata do thotë duhet me promovu. Allahu na përdor për hajr dhe për të mirë, e këtë temë me mundën që edhe në xhumanë e ardhshme ishalla me e zgjeru pak, se po jemi të kufizum do thotë në kohë, Bile një hoxhë i madh i shqiptarisë i Ballkanit ka thonë një fjalë shumë të madhe. Nxënësat e xhamive tona, a e di kur vijnë? Tu ra zili. Këtu ato në parlament kanjëherë veç shkojnë, veç nënshkrujnë për me marrë meditjen. Ama një kovë, këtu nuk jemi për meditje. Këtu jemi me marrë shpërblimin e të madhit Zot Dhul Xhelal, që ka thonë kush shkon i parë në ditën e xhumas e ka shpërblimin e një deves. Atëherë deve me pas ashtu sikur me pas pas një anije kozmike sot. Hm? Të fundit e kanë shpërblimin sa një vo. Kanjëherë na veç vojaxhi dojmë me metën. Nuk ban bre kështu. Allahu na përdor për hajr.